Në qoftë se oferta e Risian Mickoskit për t'i kontaktuar kompanitë është sipas të gjitha kritereve dhe do të sjellë përfitim deri në 300 milionë euro. Atëherë më njëherë do të lidhim kontratë me këto kompani. Këtë e tha njeriu i parë i EMV-s, Vasco Kovacevski, pasi Mickoski këtë ditë thirri kryeministrin të pranojë propozimin e tij për të kalimin e krizës energjetike. Mickoski sot nga Igunoci përsëri e thirri qeverinë që të pranojë propozimin e tyre, sepse siç theksoi, i njëjti do të kursej shumë para. Да го зголеми ме домашното производство на електрична енергија, која што ќе обезбеди дополнителни количини од овој ресурс за стопанството. Të rrisin prodhimtarin vendase të energjisë elektrike që do të sigurojë sasi shtesë për ekonominë. Ato sasit do të jenë me çmim të paktën 2 fish më të ulta se sa është çmimi aktual në bursat. Do të kushtojnë të paktën 300 milionë euro, para që nuk i kemi. Duhet të obligojmë shtetin që të sigurojë këto para dhe, gjë që është shumë e rëndësishme, të sigurohet resurs për termocentralin dhe ngrohtoren e njohur në opinionin publik me emrin Teto Shkup, theksoi Risia Mickoski, kryetari VMRO-DPMNE-s. Njëkohësisht Mickoski kërkoi edhe duel me kryeministrin Kovacevski ku do t'i shpalosin argumentet e tyre sa i përket krizës energjetike. Ndryshe, shefi opozitares VMRO-DPMNE me këtë propozim doli para dy ditëve në takimin që realizoi me udhëcinë e lidhjes së OTA-ve ekonomike.